një çift të dashuruarish që vidhnin sende të shtrenjta brenda veturave në ambiente dhe qendra tregtare, duke hapur mjetet me pult telekomandimi, u arrestuan nga komisariati i policisë së Vorës. Çifti të dashuruarve nga Kamza, Djevis Muka 26 vjeç dhe Matilda Mërtire 24 vjeçe, dyshohet se janë përgjegjës për më shumë se 10 raste të cilat janë dokumentuar nga komisariati i policisë së Vorës dhe Kamzës. Por hetuesit dyshojnë se çifti mund të jetë përgjegjës për vjedhjet e tjera, jo vetëm në zonën e Kamzës, por edhe në zonat të tjera në kryeqytet apo edhe në Durrës. Vjedhjet mësohet se janë kryer që nga maji i vitit 2015, ndërsa e fundit e denoncuar ajo e 13 marsit të këtij viti në shesh parkimin e një qendre tregtare në fshatin Gjokaj, pranë autostradës Vor-Tiranë. Sipas burimeve të policisë, çifti përdorte një pult si mekanizëm për vjedhjen e sendeve dhe parave nga automjetet. Nëpërmjet tij, ata bllokonin mbylljen e derës së shoferit në kohën kur pronari i mjetit zbriste dhe tentonte ta mbyllte. Sipas policisë, mbajtësi i pultit shtypte një buton që interferonte me ato të veturës. Zhurma e mbylljes i krijonte posëduesit të mjetit imazhin e gabuar të mbylljes së mjetit ndërsa largohej. Më pas, çifti afrohej tek vetura dhe niste kontrollin e mjetit për para, bijuteri, telefona celular apo sende të tjera të shtrenjta. Në një prej këtyre rasteve, djali dhe vajza u filmuan nga kamerat e sigurisë në parkimin e qendrës tregtare. Pas krahasimit të pamjeve dhe shpërndarjes së tyre, ata u identifikuan se ishin Djevis Muka, banues në rrugën Berisha në Bathore, dhe Matilda Mërtiri, banuese në Kamës. Policia ndërhyri në mëngjes në banesat e tyre, ndërsa në momentin e ndalimit Muka tentoi të arratisej. Pas ndalimit të tyre, policia tha se ishin zbuluar së paku 9 raste të vjedhjes me këtë mekanizëm, 8 prej të cilave në Kamës.